E urrejtë ju si fikohen, për me vërtet këtë javë kisha pak zërin e ngjyrur, kështu që performanca domosdoshmërisht nuk doli aq e mirë sa që prisja. God is a woman është një këngë e cila kam dashur gjithmonë që ta këndoj dhe për mua është gjëja e veçantë. Dhe kjo këngë veçanërisht, dhe kjo këngë më pëlqen kjo qendra jote. Duke qenë se unë vetë jam një woman, shpresoj që këtë natë ndihem si një perëndesh dhe një god. Mami, të dua shumë fare, edhe jo vetëm këtë performancë, po çdo performancë ta dedikoj ty dhe nuk do pushoj kurse të kënduari vetëm për ty. Edhe për babin. All is said and done, you believe God is a woman, and I feel it after midnight, a feeling that you can't fight my one, it lingers when we're done, you believe God is a woman. I don't wanna waste no time, yeah, you ain't got one track mind, yeah. Different from the rest, and boy, if you confess, you might get blessed. See if you deserve what comes next. I'm telling you the way I like it, how I want it, yeah. Yeah, I could be all the things you told me not to be. Yeah, when you try to come for me, I keep on flourishing. You see the universe when I'm in company, it's all. Cila është nota që merr Kleansa di sot? Shiko, Kleansa për mendimin tim nuk duhet të kishte ecur. Kleansa nuk duhet të kishte ngjitur shkallët. Sepse në momentet që ka bërë gjithë të veprime, pati lëkundje intonative. Kënga në vetvete është këngë relativisht recitative. Është shumë e zorshme për të mbajtur metrikën dhe të ruash domethënë edhe muzikalitetin. Dëgjoj. Gjithë lavdërimet e publikut edhe gjithçka të mirë, po me librin tim është nënta e parë sot. Elajda? Atëherë, me siguri është parë në fillim të performancës, kërkova që kënga të ndaloj. Kleansa është filluar kënga me vonesë. Kleansa ka filluar këngën me vonesë. Dhe jo për fight sign, sepse muzika nuk erdhi. Dhe kishe një moment timi dhe do doja nëse ndodhë një herë tjetër, ju lutem të ndalojnë performancën, sepse këtu nuk jemi për lafet tona, me gjithë respektin e gjithë se cilit, por jemi për performancën atyre. Prandaj, Kleansa ndoshe kishe një moment që nuk ishe e përshëndruar. Kleansa duhet kishe këngë nga fillimi deri në fund, si që meriton çdo konkurent në këtë skenë.
kërkoj ndjes. Jo, keni të drejtën e plotë ta ndërprisni shohun. Elajda, herë tjetër. Keni të drejtën e plotë ta ndërprisni shohun atë moment. Do jem më insistuese, ndoshta herë tjetër. Unë si isha e vëmendshme se isha në backstage dhe se kam kuptuar këtë gjë se do ta kisha bërë unë nëse do ta bëni ju, por Klanca, të dua shumë, me të vërtetë. Ke një zot mrekullueshëm zemra ime. Bravo. Zerka? Ka një gjë Klanca që e do skena shumë. E do vërtet e do skena shumë. Dhe ti me këtë veshje sot je nuk e di një yll i vërtet. Për te emocioneve, edhe që filluan emocionet që në fillim, ti i përsole shumë mirë. Bravo dhe vazhdo kështu. Shumë faleminderit. Arilena? Klanca, nuk ka nevojë të qesh, nuk ka nevojë të emocionohesh sepse asnjëri nga ne këtu nuk do të penalizoj ty për këtë performancë, përkundrazi, do të duart trokasim. Ishte bravo të qoftë. Nuk jam dakord me faktin që jo domosdoshmërisht duhet ecësh në skenë, duhet ecësh, të kërcesh. Ti ja bësh naftën skenës dhe ta përballosh siç ti e përballove. Kështu që bravo të qoftë. Nafta bëhet ashtu siç Klanca ja bëri. Ishte shumë interesante, ky është koncept shumë i veçantë i të folurës skenike televizive kohët e fundit. Kësha dëgjuar që ti bësh gjithçka skenës, po që ti bësh naftën, si pas konceptit tim të skenës, është ti bësh me nderë naftën. Se me dhe në që e kuptoj unë? Po mund të edhe t'ja bësh naftën, e? Ne jemi këtu për të... Po da një adi ka mëndjit pisët, që të bëjnë që jemi mëndjit pisët? Jo, jo, s'ka lidi, jo. U flas nga pikpamja si një artiste performuese që në skena respektohet, kërcen e balet, performon, rinë publik, bënë qartë të duash dhe prap edhe po pate probleme teknike, jeta vazhdon, performansa vazhdon dhe you succeed like Klanca did. Djegje. Si po, në një one man show që është quajtur Adi Krasta Show, në Palatin e Kongresit ti ke mbyllur spektaklin me një fjalë që kishe pasur gjithetin me rak të thoje, e mbushë e gojën plot dhe e theme shumë të një tetë. E kupton se si e ke frimzuar rinin në vite dhe në generata? Nuk besoj se është brezi që e ka pare, e ka diskutuar atë ngjarje. Mirë po, me gjitha të... Po e thea ma. Po pa diskutuar. Dhe pengje nuk të mbetën në të jetë. Kishte ardhë momenti, po. Kishte edhe mprapë në qofë se dikush do më kishte... Provokuar në një formë. Po, në këtë rast, më bëri përshtypje reagimi i kolegve të mi. Ka shumë të drejt e lajda. Në teknologjin e televizionit, ose në festivalit e mëdha, mund të ndodhë një ngjarje e tillë, ka ndodhur kur kemi qenë ne. Në festivalin e fundit të Radio Televizionit të Kosovës, këngëtarit këngës në Mosgaboj të Ilir Shaqirit, djalit Shaqirin mbi emrin, u prishën traket e lëvizën, do të thonë nuk ishin sinkron. Për fytyrë të ndodhë, mund të ndodhë në një spektakël të madh. Mund të ndodhë, edhe ndoshta edhe naftën mund t'ja bësh, po unë jam i mendimit që po. Shiko, Klanca është një nga artistët më të klikuara në YouTube nga kasti i konkurentëve të X-Factor. Po të shkosh në YouTube dhe të shikosh se ç'ndon, Klanca ka këtë gravitetin që e kanë artistët përveç vokalit dhe zërit, figura saj, artistike, tërheq dhe prodhon klikime. Sa vlejmë dhe jemi të pëlqyer kur YouTube-i është një trend dhe tregon që ne po klikohemi, po dëgjohemi, jemi interesant për audiencën, si pas optikës të ndadi. Shko, kjo është një çështje që unë kam disa mendime relativisht të ndryshme nga ajo që mendojnë të tërë, po natyrisht, jo të mëzëshmërisht kam të drejtë. Koha që jetojmë është koha multimediale, njeri u nuk luan vetëm në skenë, a i luan edhe në këto platformat, dhe merë ato vlerësime që merë, njerëzit tonë ato që thonë, pra është një realitet i ri Alketa, kështu që më vjen mirë që ata që ndjenë mirë, ndjenë mirë. Unë doja të atoja këtë që të t'jepja kredite sot, sepse ti vlenë për gjithë figurën tënde 360 grad, që ka lidhje me zërin, pasaj me pamjen, pasaj me mënyrën si performon. Ky është një incident që thjesht të regoj që t'je shumë aftë që të mbjetosh edhe kur ndodhë një incident, kështë që mos të mërzit fare, fare të mos mërzitesh. Votoni për Klanca dhe mos në Elini Vajzë në showdown sot, edhe vazhdoni ta klikoni në YouTube se ne jemi shumë të knaqër që ajo klikohet, është një Ariana Grande ere, një Nicole Scherzinger ere e muzikës pop. Më duhet të them dy fjalë. E para duhet të soja Adit që më preke shumë e fjalimin e parë që mbajte kur më prezentove, edhe shumë faleminderit për atë. Dhe doja të përshëndesja mamin dhe motrën sepse janë përëndeshat e mija edhe...
motra ka dedikimin sot, stays dhe ishin du shumë. Dhe për të emocioneve, doja të bëja edhe një falënderim për të mrekullueshme Nelia Pera, sepse ka bërë këtë look sot dhe lookun e të gjitha vajzave këtu, kështu që faleminderit Tera, mua, we love you. Suksese Kleansa, të marrë sa më shumë vota sot, këtu janë të dhënat për Kleansën. Kleansa sot publiku do të të ndihmoj, unë ndjej. Për të gjitha arsyet. Faleminderit shumë që ishe originale dhe sonte.